Jugu i vendit vjen të jetë në lupën e tatimeve. Kontrollet e detajuara me qëllim reduktimin e informalitetit dhe garantimin e mbarvajtjes së sezonit turistik, Drejtoria e Hetimit Tatimori ka përqendruar në Sarand, Ksamil, Himare, Dhërmi. 9 hotele janë bllokuar, pasi nuk ishin regjistruar në organet tatimore, ndërsa 2 biznese për mos lëshim të kuponit tatimor për herë të dytë. Këto të fundit nuk do të ushtrojnë aktivitet për 30 ditë, ndërkohë që për hotelet, masa e marrë do të qëndrojë në fuqi, deri në regjistrimin e tyre si subjekte me TVSH. Vetëm një javë më parë, tatimet raportonin bllokimin e 7 subjekteve të tjera, të paregjistruara në zonat bregdetare. Bllokimet e aktivitetit kanë përfshirë edhe restorantet e lokalet. Drejtoria e Hetimit Tatimor ka deklaruar se do t'i vijojë kontrollet përgjatë gjithë sezonit veror, ndërsa ju ka bërë thirrje tatimpaguesve në zona turistike të respektojnë detyrimet ligjore, si për turistët vendas, ashtu edhe për ata të huaj.